Posta shqiptare ju bën apel të gjithë qytetarëve që të tregojnë të kujdesshëm në rast se në telefonin e tyre celular vjen një mesazh i cili kërkon të dhëna bankare dhe adresohet në emër të postës shqiptare për të mos rënë pre e mashtrimeve digjitale. Autoriteti Kombëtar për Sigurinë Kibernetike ka marrë menjëherë masat për të bllokuar një skemë mashtruese që synonte vjedhjen e të dhënave bankare përmes mesazheve të reme në emër të postës shqiptare. Qytetarët korçar thonë se u ka ndodhur që të vijë një mesazh i tillë në telefon e s'kan ditur se si të veprojnë. Ka ndodhur që të vijë një mesazh i tillë? Po, ka ardhur një mesazh, po ne e menduam se mos e kishim problem me celularin e dorës dhe e lam kështu si zvarë, se si të moshuar, se menduam mirë. Megjithatë që atëherë nuk kemi marrë, para një muaji ishte kjo. Nga këto shikojmë dhe që dëgjojmë, është bërë e frikshme, se gjithmonë këto fjalë thuhen, kujdes nga këto, na se kemi idenë si ngaturohemi tashti. Burime pranë postës shqiptare Dega Korç bëjnë me dije se janë disa hapa që qytetarët mund të ndjekin për të shmangur këto skema mashtruese. Mos e klikoni linkun, asnjëherë mos hapni lidhje të panjohura që vijnë nga numra të dyshimt. Verifikoni burimin, mos jepni asnjë informacion personal, as për adresë, numër ID-e apo të dhëna bankare. Raportoni mesazhin. Në Shqipëri mund ta raportosh në Autoriteti Kombëtar për Certifikimin Elektronik dhe Sigurinë Kibernetike.